La letra è Apostolit Jacob, Vlajta Jezu Krishtit, eh? Letra e Apostolit Jakob, kapitulli 3, paragrafi 13. Jakobi, kapitulli 3, paragrafi 13, në dhjatën e re. Kush është ndër ju i urtë dhe i ditur, le të tregoj me sjellje të bukur veprat e tij me zemërbutësi të urtësisë. Por në qoftë se në zemrën tuaj keni smirë të hidhur dhe grindje, mos u mbani më të madh dhe mos gënjeni kundër së vërtetës. Kjo nuk është dituri që zbret nga lartë, por është toksore, shtazore dhe djallëzore. Sepse atje ku ka smirë dhe grindje, atje ka trazirë dhe gjithë çfarë veprash të këqija. Kurse dituria që vjen nga lartë, më së pari është e pastër, pastaj pajtuese, e butë, e bindur, plot mëshirë dhe fryte të mira, e panjshme dhe jo hipokrite, dhe fryti i drejtësisë mbillet në paqe për ata që bëjnë paqen. Nga vijnë luftërat dhe grindjet të ju, a nuk vijnë nga pasionet që luftojnë ndër gjymtyrët tuaja? Ju lakmoni dhe nuk keni, ju vrisni dhe keni smirë dhe nuk fitoni gjë, ju ziheni dhe luftoni, por nuk keni sepse nuk kërkoni. Ju kërkoni dhe nuk merrni sepse kërkoni keqas që të shpenzoni për kënaqësitë tuaja. O shkeles dhe shkeles të kurores, a nuk e dini se miqësia me botën është armiqësi me Perëndin? A e pra që don të jetë mik i botës bëhet armik i Perëndis? Apo pa ndehni se shkrimi është kot? Fali thot kot se fryma që rri në ne a lakmon deri në smirë, por ai jep hir edhe më të madh, prandaj thot Perëndia u kundërvihet me 11-vet dhe u jep hir të prulurvet. Në nështrojeni pra Perëndis, kundrështoni djalin dhe ai do të largohet nga ju. Afrohuni tek Perëndia dhe ai do t'ju afrohet juve. Pastroni duart tuaja o mëkatar dhe pastroni zemrat o njerëz me dy mendje. Pikëllohuni, mbani zi dhe qani, të qeshurit tuaj le të kthehet në zi dhe gëzimi në trishtim. Përuluni para Perëndis dhe ai do t'ju lartësoj. Mos flisni keq për njëri tjetrin vëllezër. Ai që flet kundër vëllait dhe e gjykon vëllain e vet, flet kundër ligjit dhe gjykon ligjin. Dhe po të gjykosh ligjin, ti nuk je zbatues i ligjit, por gjykates. Ka vetëm një ligjdhënës që mund të të shpëtojë ose të të çojë në humbje, por ti kush je që gjykon një tjetër? Amen. Në ato pra që lexuam, që dëgjuam, vjen fjala e Perëndis të na drejtojë. Të na drejtoj kur të ecim, vjen fjala e Perëndis të na ruaj kur të flejmë dhe vjen fjala e Perëndis të diskutoj me ne kur të zgjohemi. Duke diskutuar pra me ne, bën një pyetje fjala e Perëndis. Tek bijt dhe bijat e tij, të cilët kanë përshtypjen se kanë diturinë, tek bijt e tij që kanë mendimin se kanë njohurinë, që kanë zbulesën, të cilët mendojnë se kanë fillimin e gjërave dhe mbarimin e gjërave, duke i njohur thonë. Jo në mënyrë të teorike, por nga vetë eksperjenca jetës së tyre mendojnë se kanë Trinitetin Perëndin, Atin, Birin dhe Frymën e Shenjtë. Gjithashtu, nga jeta e tyre, nga vetë provoja jetës së tyre, kuptojnë se çfarë do të thotë rilindja, pagëzimi me frymën e shenjtë, çfarë janë shërbesat apo çfarë janë dhëntitë e frymës së shenjtë. Dhe gjithashtu, akoma më tepër, njohin edhe përsëri nga vetë provoja e jetës, se cila është kisha e Perëndis, ku është shtëpia e Perëndis të gjallë në të cilën banon vetë Perëndia. Dhe fjala e Perëndis na pyet, i është në mënyrë të qartë dhe në mënyrë të pastër, duke na thënë se kush nga ju mendon se është i ditur dhe që është i zgjuar, që të kuptoj se nëse është i ditur apo i zgjuar, që të kuptoj se a është njeriu me zbulesa të Perëndis, nëse
banon perëndinë atë dhe ai në perëndin, nëse drejtohet nga fryma e shenjtë që të jetë me të vërtetë i perëndisë, atëherë ajo duhet të duket nga sjellja e përditshme e jetës së tij dhe nga veprat e tij, të cilat i bën me zemërbutësi dhe me urtësi. Zemërbutësi pra. Zoti jonë Jezu Krisht tha, mësoni nga unë, se unë jam zemërbutë. Zemërbutësia është termometri që na tregon nëse kemi temperaturë apo jo. Zemërbutësia tregon dhe shfaq nëse me të vërtet dituria jonë është nga lartë, që zbret nga lartë dhe nuk është një dituri toksore, shtazore apo djallëzore. Perëndia pra nuk na lën që të mashtrojmë veten tonë apo të tjerët, nuk na lën që të mashtrohemi, por na shfaq e përsëris me mënyrë të plotë, në mënyrë të qartë, na shfaq dhe na tregon se çfarë lloj diturie të kemi. Sikurse jetojmë dhe sikurse rritemi në Universitetin e Perëndisë, që quhet Kisha e Perëndisë, që të kuptojmë se çfarë diturie të kemi, diturinë toksore, shtazore dhe djallëzore, apo kemi diturinë nga lartë, të bekuar, nëpërmjet së cilës ne mund të mbjellim frytin e drejtësisë, ku fryti i drejtësisë është qetësia dhe siguria dhe banimi në paqe dhe në bollëk. Në kohrat të vështira, njeriu që ka diturinë nga lartë, mbjell në veten e tij, mbjell në familjen e tij apo në ambientin e tij, kudo që të ecë, mbjell fryte të drejtësisë, fryte paqësore të drejtësisë, ku i përsëris dhe njëherë se janë pajtimi, siguria, paqja dhe mirëqenja. Dhe kjo me çdo është e sigurt se këtë gjë e shikon njeriu dhe kupton njeriu që ka diturinë nga lartë dhe e kupton nga vetë sjellja e tij e mirë, ku sjellja e tij e mirë është rezultati i zemërbutësisë së tij me diturinë e Perëndisë. Dhe zemërbutësia çfarë është? Kur vepron dhe sikur se vepron Perëndia, mund të na pëlqejë ose mund të mos na pëlqejë, por zemërbutësia bën që të mos ankohemi. Në marrëdhënien tonë me njerëzit, me vëllezrit dhe motrat tonë dhe jo vetëm me këto, sepse flet fjala e Perëndisë në çdo sjellje, me të gjithë, në çdo sjellje të mirë në jetën tuaj. Dhe kjo këtu vërtetohet dituria nga lartë, nëse kemi diturinë nga lartë apo jo, nga veprat e çfarëdo lloj njeriu të vëllezërve tonë apo jo, si do të sillemi ndaj atyre që nuk janë vëllezërit të tonë, se mbase na pëlqejnë ose nuk na pëlqejnë, pra si sillemi ndaj tyre, me zemërbutësi, pa u lodhur me ta, pa zëra, pa u egërsuar. Dhe në fund, dhe nga veprat që ne bëjmë, nëse sillemi kundër vetes tonë dhe nuk e falim dot as veten tonë dhe egërsohemi me te. Ai pra që ka dituri nga lartë dhe duket nga vetë sjellja e tij e mirë dhe nga veprat që bën me zemërbutësi dhe me dituri nga lartë, çfarëdo lloj veprimi të Perëndisë që bën në jetën e tij, dhe nga vetë gabimet e tija, vjen dhe balafaqohet me çdo lloj gjendjet, i balafaqon çdo gjendje, përballohet me to me një frymë të qetë, me paqe dhe me një zemër të butë.
Një njeri i tillë që ballafaqohet kështu me problemet, ai me të vërtet ka ditori nga lartë, ku është një mendje e pastër, nuk ka filozofsi të veta, nuk ka mendime të fsheta, fjalë të fsheta apo vepra të fsheta, por është i pastër, është paqësor, ka paqen e Perëndisë në jetën e tij. Kudo që të kaloj, sjell paqe, mbjell paqe dhe jo trazira. Me fjalët e tij sjell paqe dhe nuk sjell trazira. Për këtë arsye duhet të pendohemi vëllezër dhe motra dhe është këmbgules, ka durim. Ka durim sepse brenda tij ka dashuri. Durimi do të jetë i dukshëm tek të gjithë njerëzit. Ditoria nga lart. Nuk mban diçka, nuk kujton të keqen, harron. Me hirin e Krishtit dhe me forcën e frymës të shenjtë, i harron duke duruar. Këmbgules në durim dhe këtu dallohet njeriu i mençur i Perëndisë. Është që bindet. Nuk mendon për së mbrapshti duke thënë mos vallesh kështu, por brenda ti thot për të gjitha po dhe amin. Është i mbushur me mëshirë, ka dhëmbshurinë e Krishtit, i mëshiron të gjithë dhe jo vetëm ato që janë pranë mejet, por të gjithë, të mirët apo të keqinjt, siç thonë njerëzit, por është i mbushur me mëshirë dhe me falje. Dhe është i mbushur me fryte të mira. Fryti i tij është i plot me fryte të mira dhe frytëdhënia jepet vetëm nga vetë Perëndia. Nuk është rezultati i njeriu se sa i Zoti është. Dhe në fund nuk është i njohshëm, nuk mban krah ndaj disave dhe ndaj të tjerëve t'ju kthej korrizin, por është nuk është i njohshëm. Ky është njeriu që ka mençurinë nga lart. Dhe sot pendohemi të gjithë që Perëndia të na bëjë njerëz të tillë. Unë për vete pendohem. Pendohem përpara Perëndisë dhe përpara njerëzve. Dua të kem një dituri të tillë. Diturinë nga lart. Në mënyrë që me jetën time të mbjelli frytë drejtësie, sikurse tham dhe përsëris në qetësinë në sig është siguria në këto ditët trënditëse të fundit, paqen dhe mirësinë. Ky është fryti i drejtësisë së Perëndisë, i cili ka diturinë nga lartë. E përsëris dhe një herë tjetër, sepse e dua, nuk flas për ju, sot flas për veten time. E përsëris sepse e dua. Dua që në jetën time të kem dhe të mbjelli në jetën time, të mbjelli qetësinë dhe jo trënditjen, të mbjelli sigurinë dhe jo frikën, të mbjelli paqen dhe jo luftën, të mbjelli mbarësinë dhe jo urinë. Jo urinë as të fjalës së Perëndisë dhe as të urisë fizike. Dhe besoj se do të kem, nëse do të kërkoj të më jap Perëndia diturinë nga lart. E besoj sepse është e shkruar në fjalën e Perëndisë. Dhe ju këshilloj edhe ju që ta besoni, sepse është e shkruar në fjalën e Perëndisë. Dhe të kemi kujdes. Sepse në qoftë se brenda nesh ka smir, ka zili, ka që të zihemi dhe të luftojmë. Ka Perëndia është Perëndi i paqes, është Perëndi i rregull, që ka rregull. Atëherë, nëse një njeri ka smirën dhe lufton dhe zihet me të tjerët, atëherë ky njeri është i pavlerë. Është njeri i pavlerë kur ka smirë, kur është i çrregullt. Gjithçka që do të bëhet në jetën e këtij njeriu, fryti i tij do të jetë i pavlerë. Kurse në rastin e parë, fryti jon është qetësia, siguria, paqja dhe
Mirqenja, si kurse e thot fjala e Perëndis. Në qoftë se në jetën tonë ka smir dhe ligësi, atëherë çfarë që të bëhet në jetën tonë, çfarë do që të ndodh, çfarë do që të bëjmë është e pavlerë. Nuk dua të jemi tillë. Dhe në fund ju këshilloj, sikurse të na këshillon të Perëndia, që të kërkojmë, vëllezër dhe motra, të na dalloj të kemi gjykimin në jetën tonë të diturisë nga lartë, në mënyrë që të mundemi të durojmë dhimbjet e gruas që shkon për lindje, që t'i kalojmë pa probleme këto dhimbje, dhe është e lehtë ta ruajmë zemrën tonë nga smira, të ruajmë zemrën tonë nga ligësit, të ruajmë zemrën tonë nga turbullimet. Çfarë do të thotë turbullime? Dikur këtu, dikur atje, dikur ndryshe, dikur kështu, sikur se thot me poshtë fjala e Perëndis, me dy mendje dhe me katar. Jo, vëllezër dhe motra të tillë, me dy mendje. Nuk bazohem duke thënë se unë do të behemi përkryer, nuk mendoj se do të behemi të shejtë dhe super të shejtët, por them se mundemi të gjejmë hirë nga Perëndia dhe mëshirë nga Perëndia. Për ndryshe, luftë, të ziheni me njeri tjetërin, luftë në familjen tuaj, luftë me burrin, luftë gruaja me burrin dhe burri me gruan, me fëmijet, gjykime, luftra, të zënat, dhe përse që të kënaqim dëshirat e miqit. Dëshirat e mishit ton, dëshirat e mishit lakmin e syvet për të parë dhe për të patur. Dhe në fund, si rezultat, kërkoni dhe dëshironi gjera dhe s'keni për t'i marrë kur ato që dëshironi. Përse? Sepse keni smirë dhe keni urrejtje. Si rezultat, dhe mos mund të arrini asgjë të mirë në jetën tuaj. Na e thot këtë apostulli Jakob, na e thot fryma e shejt, na thot fjala frymëzuese e Perëndis. Për këtë arsye, me frikë të Perëndis, vëllezër dhe motra, kur të shohim në jetën tonë luftra, të zënët, të jemi të turbulluar në zemrat tona, atëherë ta dim se nuk kemi diturinë nga lartë. Dituria jonë është toksore, shtazore dhe djallëzore mundësisht. Dhe në jetën tonë gjendet gjithçka e pavlerë, sepse do të duam dhe nuk do të kemi. Do të mundohemi dhe nuk do t'ja arrim asgjënjet. Dhe çfarë do që të bëhet, do të jetë e pavlerë në jetën tonë. Si rezultat të luftojmë, të mundohemi, por të mos arrim asgjë. Përse? Sepse nuk përulim vetën tonë për t'i kërkuar Perëndis hirë dhe mëshirë. Unë e di, asgjë nuk di, asnjë të mirë nuk di, asgjë nuk di, unë mundem, asgjë nuk mundem të bëj vetë. Por sa bukur është të thuash, o Zotë, shërptor i pavlerë jam, asgjë nuk mundem të bëj. Gjitha sa i bëj, lem shi bëj, ki më shirë për mua, o Zot. Kërkoni dhe nuk merni, sepse kërkoni keqas. Kërkoni gjera, ku janë vetën për të plotësuar lakmit e kësa jetë dëshirat e mishit. Mbilni në mish dhe korni prishje. Në mishin tuaj, mbilni dhe korni prishje. Dhe si rezultat, fjala e Perëndis ti shfaq këto njerëz si kolor shkeles. Ju që shikoni gruan e tjetrit, e cila vjen të bën lajka, shikon të tjere që vinë dhe të lartësojnë.
Për këtë arsye, vëllezër dhe motra, të mos bëjmë lajk andaj askërkujt dhe të mos pranojmë lajka nga askërkush. Mos i thuaj kujt, kërkujt bravo. Vetëm lavdi për endis thuaj. Nuk ka bravo, por ka lavdi. Hirë dhe mëshirë të bëshë, Zot. Kur të mos gjikoni, kur të mos flisni keq për vëllain tuaj. Kur të mos jeni gati për të gjikuar, por të jeni gati që të dëgjoni vetëm dhe të bindeni. Është rrezik i madh kjo. Të gjikoj, të akuzoj duke menduar se të tjerët i kanë bërë keq, por po të isha unë do t'i bëja të gjitha në mënyrë të përkryer. Bëj atë që mendon se është saktë, bëje. Bëj veprat e mira që të të bekoj Perëndia. Por të lutesh edhe për mua që nuk ja arrij dot t'i bëj ato që duat. Edhe unë të lutem për ty, ku ti ja arrin që t'ja arrish akoma më mirë. Kjo është fryma njeriu të përulur, vëllezër dhe motra. Kjo është ajo që është e pëlqyer në Perëndinë. Po me të vërtetë, dhe të vërtetën them, se unë nuk ja arrij, por kërkoj ndihmë nga Perëndia, të më mëshiroj që t'ja arrij. Dhe gëzohem kur shoh ty që ja arrin dhe lutem që t'ja arrish akoma më mirë. Kjo është vëllezër dhe motra që e kënaq Perëndinë. Sikur se thoshte Jozefi, jo unë, por Zoti. Dhe nëse rastësisht bën diçka të mirë, ky hir i Perëndis është mëshira e Perëndis. Është vetë Perëndia i mëshirshmi, i dhembshuri, i durueshmi, i cili më mëshiroi. Zot na bëj të tillë, të lutem. Sepse zemra e të gjithëve të ne është tradhtare dhe shumë e pabesë dhe shemb frymën e Perëndisë të gjallë. Por lavdi Perëndisë se ekziston Jezu Krishti i cili i shemb veprat e djallit dhe veprat e miqit. Por shkeles dhe shkeles të kurores, me ke je shok dhe mik me botën? Që bën shoqëri me vëllezër dhe motra në të cilët ka hyrë vullneti i botës dhe largohen nga Perëndia dhe nga që të marrin me fjalë të mira ti shkon me ta. E kupton se je kurorshkeles kështu? Nuk e kuptoni se kush bëhet mik me botën bëhet armik i Perëndisë? Apo nuk e kupton se është e shkruar në fjalën e Perëndisë se fryma e shenjtë nuk shkon drejt smirës, por shkon drejt shëtërimit. Nuk e drejton njeriun drejt smirës, por njeriun e drejton drejt faljes, drejt durimit, në shëtërim, në pastërti, në bindje të fjalës të Perëndisë. Pra po, thërret, fjala e Perëndisë, vrapo që ta japësh vetën tënde të sprovuar tek Perëndia, jo tu pëlqesh njerëzve, por ti pëlqesh Perëndis. Le të mos prishe punë nëse ju pëlqen njerëzve apo jo. Ti pëlqen Perëndis, vëllezër dhe motrat. Vrapo që të paraqesësh vetën tënde të pëlqyeshëm në Perëndin. Punëtor që të mos turpërohet Perëndia me ty. Punëtor i papërtueshëm që të mos blasfemohet emri i Krishtit për shkak të veprave që nuk bëhen në ditorinë që vjen nga lart. Dhe mundohu të qëndrosh në fjalën e së vërtetës, të qëndrosh plotësisht në vullnetin e Perëndisë që është i mirë dhe i përkryer, jo si i pazgjuar, por si i zgjuar, sepse ditët janë të vështira dhe të liga, dhe të rrezikshme mundësisht. Dhe tani na tregon rrugën e kthimit, që është shumë e nevojshme për ne. Shumë e vlefshme rruga e kthimit. Por më madhe nga të gjitha gabimet e tua,
nga të gjitha gabimet sa ke bërë, çfarëdo që të ke bërë, kesh bërë dhe ke mërzitur frymën e shenjtë, më e madh është hiri i Perëndisë. Më i madh është hiri i Perëndisë kur të dish të përulesh përpara Perëndisë dhe përpara njerëzve. Çfarëdo që të kesh bërë, çfarëdo që të ketë ndodhur, sado gabime që të kesh bërë, kur të arrish të përulesh veten tënde përpara Perëndisë dhe të thuash: nuk jam i denjtë për asgjë. Gjithçka gabim i bëj. Dhe përpara njerëzve të thuash: është shumë më mirë, të gjithë janë më të mirë nga unë, duke parë të tjerët më të mirë nga vetja jote. Atëherë, tek të përulurit Perëndia i jep hir. Shumë hir të madh bën Perëndia duke na krahasuar me gabimet tona. Bën hir të madh. Kemi bërë shumë gabime, vëllezër dhe motra. E dëshmojmë. Kemi thënë tani për të gjithë ne, kemi thënë gënjeshtra. Kemi bërë padrejtësira, kemi bërë mëkate, kemi bërë shumë gjëra, por më shumë se sa këto që kemi bërë, më i fortë është hiri i Perëndisë kur ne përulim veten tonë me të vërtetë dhe me vepra, jo me fjalë dhe me gjuhë, përpara Perëndisë dhe përpara njerëzve dhe të themi: po, jam i pavlerë. Sepse nëse nuk e bëjmë këtë, atëherë do të kemi përballë nesh Perëndinë, sepse tek krenaret i kundërshton Perëndia. Nëse vazhdojmë me krenari, a jemi të qëndrojmë në krenarinë tonë, duke mos qenë të durueshëm, duke mos qenë të përulur, atëherë kot u rilinde. Atëherë kot të pagëzoi Krishti me frymën e shenjtë. Atëherë kot erdhën në kish. Perëndia do të jetë përballë te jetë si kundërshtar. Perëndia i kundërshton të tillët, njerëzit e tillë. Sot, vëllezër dhe motra, ju lutem në emër të Krishtit të përulemi të gjithë, të rrëfejmë dhe të themi se në shumë jemi fajtorë. Të gjithë. Sepse nuk dua të kemë përballë mejet Perëndin këto në ditët e fundit, sikurse afrohet rrëmbimi i kishës. Dua që Perëndia të banojë brenda mejet dhe unë të banoj në Perëndin tim. Dua të më drejtoj fryma e shenjtë. Dua gjakun e Krishtit të më pastrojë nga çdo mëkat, të më çliroj, të më shpëtoj. Dua dashuria e Atit tim të më mbuloj. Dua Jezu Krishti të jetë Zoti im dhe Perëndia im, por edhe shoku im dhe miku im dhe vëllai im. Për këtë arsye, le të përulemi përpara Perëndisë sot, vëllezër dhe motra. Dhe përpara njerëzve dhe të themi me zemrën tonë: nuk është nevoja të thërrasim më të madhe që të dëgjojnë njerëzit, por të thërrasim që të dëgjojë Perëndia. Në shumë jemi fajtor, o Zot, ki mëshirë dhe më fal. Dhe atëherë mundet njeriu. Dhe tani mundesh, vëlla dhe motër, nëse përul vetën tënde, që ti bindesh Perëndisë. Sepse një njeri që është krenar nuk mund të nënshtrohet as njerëzve, as Perëndisë. Është i panënshtrueshëm. Është sikur qeni, është sikur dhia, është sikur se demi, i cili nuk nënshtrohet, nuk është dele, nuk mund të nënshtrohet as Perëndisë dhe as njerëzve. Por një njeri që një pendohet, kthehet, kërkon gjakun e Krishtit, atëherë mund t'i nënshtrohet Perëndisë. Dhe kur t'i nënshtrohet Perëndisë, atëherë është e lehtë që t'i kundërshtosh djallit dhe djallit të ikë. Dhe kur të ikë djalli i cili të pengon që t'i afrohesh Perëndisë, atëherë do të mundesh t'i afrohesh Perëndisë dhe do të vinë dhe Perëndia të të afrohet. Do të hysh në praninë e Perëndisë dhe do të vijë Perëndia të banojë në ty. Për këtë arsye, pastroni duar tuaja, o mëkatar, dhe pastroni zemrat, o njerëz me dy mendje. Duart ti lajmë me gjakun e Krishtit. Zemrën tonë ta pastrojmë me gjakun e Krishtit. Sikur se përulim
veten tonë përpara të plotfuqishmit perëndij, përpara krahut të tij të fuqishëm dhe dorës së tij të fuqishme. Por kjo nuk ka gëzime dhe të qeshura, as rezultate njerëzore nga njeriu, por ka qëllim, ka që të mbajmë zi të qajmë, kemi nevojë për falje. Nuk shkojmë pra duke kërcyer përpara Zotit që të na falë, por shkojmë duke mbajtur zi, duke qarë shkojmë përpara Perëndisë që të na ngushëllojë Perëndia dhe të na mëshirojë. Mbajmë zi për mëkatet tona, për gabimet tona, për krenarinë tonë, për smirën tonë, për diturinë që mendonim se kishim, ku kjo dituri nuk ishte nga lartë, por ishte toksore, djallëzore dhe shtazore. Për këtë arsye mbajmë zi dhe themi po, s'kisha kuptuar asgjë, o Zoti im. Të falenderoj që më shfaq këto gjëra që ti kuptoj dhe kështu që ki mëshirë për mua. Dhe kur i krishteri qan, atëherë zemra ti është bërë e butë. Dhe kur i krishteri për ulet, atëherë Perëndia banon, sepse tek ato që kanë zemrën e butë dhe frymën e përulur banon Perëndia. Atëherë Perëndia është me ty. Dhe nëse është Perëndia me ty, kush mund të jetë kundër teje, o vëlla dhe motër? Çfarë mund të bëj bota në ty, e mposhtër është? Çfarë mund të bëj djalli në ty, të shikon dhe dridhet dhe kërcëllon dhëmbët e tij dhe ikën? Sepse Perëndia është me ty. Sot, të dashur vëllezër dhe motra, të bëjmë një fillim të ri, me pendesë, duke u kthyer, me lot, sepse me të vërtet në shumë jemi fajtor të gjithë. Me të vërtet në shumë jemi fajtor të gjithë. I afrohemi pra Perëndis me zemër të butë, me frymë të përulur, dhe me vendimin që të dridhemi për para fjales të Perëndis, që të vi dituria nga lartë në jetën tonë, dhe të ecim me të vërtet nga besimi në besim, nga lavdia në lavdi, nga fitoria në fitore, deri sa të dëgjojmë borin, ku të duam që Zotit të shëndëroj trupa tonë, dhe të shkojmë pranë ti dhe të mund të shohim fityr për fityr. Të pa vlerë, të pa forcë, por jemi të mëshiruar nga dashuria e Perëndis atë, nga hiri i Zotit tonë Jezu Krisht, dhe nga bashkësia e frymës të shenjtë. Amen, o Zotë.